Qëndroni ullur dhe më dëgjoj një moment. Do ndaj me ty një sekret. Dhe sekreti është të lëshosh. Lëshoj gjithçka. Lëshoj e të kaluar. Lëshoj e gjykim. Lëshoj. Po si ta lëshosh, do thuash ti. Si ta lëshoj gjithçka. Duke e pranuar. Me dashuri. Okej. Çdo gjë që ka ndodhur. Duke pranuar thellë se çdo gjë që ka ndodhur nuk ka qenë në rregull. Nuk ka qenë okej. Por tani çdo gjë është në paqe. Në këtë moment unë zgjedh shërimin tim. Në këtë moment unë zgjedh që gjithçka të mbaroj këtu dhe tani. Në këtë moment unë zgjedh një fillim të ri. Në këtë moment zgjedh të liroj atë që nuk më shërben më. Zgjedh të fal dhimbje. Zgjedh të jem mirënjohës. Të falenderoj gjithçka që më mësoi. Zgjedh të lëshoj. Dhimbja nuk është më për mua. Gjykimi nuk është më i imi. Paqja është ajo që unë njoh. E shkuara nuk më përcakton. Unë jam dashuri. Unë jam fal. Unë jam te kalim. Gjithçka është një. Dhe unë jam i plot. Dhe ky sonte është shërimi im. Shërimi im është sont. Shërimi im është besim. Shërimi im është dija. Shërimi im është pranim. Sonte nis shërimi im. Unë lëshohem sont. Lëshoj gjithçka që më mban. Unë fal sont. Fal gjithçka. Dhe të falësh nuk do të thotë të pranosh pa drejtësinë, po të falësh është të jesh i lirë nga kontrolli së shkuarës. Dhe unë qëndroj këtu dhe tani në liri. Qëndroj në liri sot. Fal sot. Ky moment është dhuratë. Ky moment është jetë. Nuk jetoj më në hije. Nuk jetoj më në një dhimbje që nuk më përket më. Zgjedh të jetoj në dritë. Dhe kjo liri që ndjej tani, po e lejoj të më përshkoj krejt trupin tim. Unë bekoj. Unë lëshoj. Lëshoj çdo gjë. Çdo gjë që nuk më përket. Lëshoj gjithçka. Bekoj dhe lëshoj sonte. Paqja është zgjedhja ime sonte. Zgjedh paqe. Zgjedh të ushqej me gëzim. Zgjedh të ushqej me dashuri dhe falënderim. Ky është shërimi im. Shërimi im është besim. Shërimi im është dija, pranimi, dashuria. Dhe zgjedh të mos mbaj më asgjë që nuk më shërben. Unë fal sonte. Fal jetë. Fal njerëzit, fal vetëm. Fal çdo mendim, çdo ngarkesë. Pranoj që jam i plot. Pranoj shërimin tim.
Ky është çlirimi im. Ky është çlirimi im sot. Kjo është liria im. Zemra ime hap. Unë mund të ndjej sërish. Po lëshoj tani. Dhe po sjell paqen që kam kërkuar gjithmonë. Ky është shërimi im. Ky është. Ky është shërimi im. Liria im. Tani nga dal. Marrim frymë thellë. Merr frymë thellë me bark. Mbaj një moment. Dhe liroje frymën krejt. Liroje frymën krejt. Dhe ndjej një val relaksim në gjithë trupin tënd. Ndjeje trupin si lirohet komplet. Dhe do futemi bashk thellë në meditim. Vazhdo të marrësh frymë ngadalë, brenda dhe jashtë. Merë frymë me ritmin tënd tani. Dhe mbaje vëmendje në zemër. Dërgoje vëmendje në zemrën tënd. Imagjino se gjithë energjia jote tani kthehet në zemër, në kraharorin tënd. Mbaje fokusin aty. Dhe ndjen se gjithë energjia por i kthehet brenda teje, në zemër. Lësho në zemrën tënd. Ndjeje zemrën tënd. Ka jetë. Ka jetë në zemrën tënd. Ka dashuri në zemrën tënd. Lësho aty. Qëndro aty. Ndjeje hapësirën në kraharorin tënd. Qëndro në këtë hapësirë. Qëndro aty. Lësho aty. Lidhu me zemrën tënd. Lidhu me forcën e saj. Dhe ndjeje fuqin. Ndjeje fuqin e zemrës tënd. Ndjeje lidhjen tënde me ta. Me zemrën tënde të bukur. Gjeje ku është. Lësho në ta. Në zemrë. Ndjeje zemrën tënd. Një zemër falenderus. Ndjeje zemrën falenderus. Ndjeje zemrën plot dhe mshuri. Ndjeje për kujdesje në zemrën tënd. Ke një zemër të madhe. Një zemër që përkujdes. Ke një zemër që është plot falenderim. Plot dashuri. Plot dashamirësi. Plot dëmshuri. Ndjeje zemrën tënd. Lidhu me ta. Qëndro me ta. Jepi jetë. Jepi jetë zemrës tënd. Dhe ndjej nga brenda teje dashuri në zemër. Ndjeja të lartë
të falenderimit, të dashurisë, të përkujdesit. Si zgjerohen dhe zgjerohen në gjithë trupin tënd. Nga zemra jote zgjerohen dhe përtej trupit tënd. Zgjerohet dashuria. Rezaton falenderim. Dhe po e ndjen se je në një hapësirë plot mirënjohje. Je i rrethuar nga përkujdesi. Je i rrethuar nga një energji dashurie. Tani në këtë moment je i rrethuar nga dashuria, falenderim, përkujdesi, dashamirësia e zemrës tënde. Ndjeje zemrën e gjallë, të fuqishme. Ndjeje jetën brenda teje. Dhe ndjeje jetën rreth rrotull teje. Në këtë hapësirë, në zemrën tënde. Në këtë çast tani, dua të krijosh një vend të shenjtë ku ti ndihesh i plot. Një vend të veçantë, plot mrekulli. Brenda teje ku ti je i plot, ku çdo nevojë jote është e plotësuar. Brenda teje, imagjino në këtë çast, në këtë moment, se në zemrën tënde ka plotësi. Se po jeton në një zemër të plot, në një zemër të kënaqur, në një shpirt të kënaqur. Imagjino brenda teje një botë ku ti je i plot. Imagjino se ka arritur gjithçka, vetëm për një moment. Lejoje veten ta imagjinosh se ka arritur gjithçka që mund të kërkohet nga shoqëria apo nga vetja jote e së kaluarës. Gjithçka ka arritur që mund të kërkohet nga fëmia jote i brendshëm. Po ndihesh i sigurt, i mbrojtur. Imagjino një jetë ku ka lumturi brenda teje dhe rreth rrotull teje. Në familje ka harmoni, në shoqëri, në komunitet. Ti ke gjithçka. Ke shtëpinë e ëndrave. Imagjinoje veten duke jetuar në shtëpinë e ëndrave. Si e ke imagjinuar? Ke familjen e ëndrave. Ka harmoni në shtëpi. Ka shëndet. Të gjithë pjesëtarët e familjes janë në shëndet të plot. Ti je në shëndet të plot. Dhe ke gjithçka. Po hani nga ushqimet më të mira. Po shijon ujin e freskët. Po ndjen paqe brenda teje. Ke makinën e ëndrave. Dhe ke gjithçka tjetër materiale që mund të kishe ëndërruar ndonjëherë. Dhe çdo nevojë jotja është e plotësuar. Imagjino se çdo nevojë jotja është e plotësuar. Brenda teje
lidhu me këtë jetë. Qëndro aty. Ndjeje se ke gjithçka. Je i plot. Një trup të fortë, të gjallë. Një mendje të lirë. Je i çliruar nga gjithçka. Gjithçka është zgjidhur. Gjithçka është e zgjidhur. Je i dashur, i pranuar nga të gjithë. Edhe nga vetja jote. Ke marrëdhënie të shëndetshme, paqe. Ke liri financiar. Mund të bësh gjithçka që do. Mund të shkosh ku do. Zgjohesh me entuziazm. Ke ndjenja lumturie, falënderim. Je i lirë. Në shtëpi ka paqe, siguri, ka ngrohtësi, ka dashuri. Shtëpia të sjell qetësi në zemër dhe në mendje. Ndihesh i përmbushur, falënderues, i lirë në fuqinë tënde. Jeta të ka dhënë gjithçka që ke nevojë. Çdo pasuri materiale e ke. Je i rrethuar nga bollëku, i plotësuar në shëndet dhe në bollëk. Dhe në zemrën tënde ka plotësi tani. Je i plot në zemër. Nuk e më nevojë për asgjë. Ke arritur ta duash veten plotësisht. Ke arritur ta shërosh veten plotësisht. Ke arritur të dalësh përtej të gjithë emocioneve të ulta. Je ngjitur lart. Imagjino se je ngjitur lart përtej. Çdo mendimi, çdo ndjenjë. Ke arritur, ja ke dalë. Ti japësh vetes pranim dhe dashuri. Dhe imagjinoje zemrën tënde. Zemrën tënde si një trëndafil. Dhe imagjinoje se fillon të hapet. Petale pas petale pas petale. Në këtë gjendje paqe dhe plotësie. Zemra jote po hapet. Në këtë gjendje bollëku, shëndeti. Zemra jote po hapet petale pas petale. Po ndjen se ke gjithçka. Nuk të mungon asgjë. Je i plot, gjithçka është zgjidhur. Gjithçka është zgjidhur. Petale pas petale, zemra po hapet. Zemra po hapet. Dhe po e ndjen se sa më shumë që zemra po hapet, aq më shumë po lidhesh me burimin. Sa më shumë që zemra po hapet, ndjeje zemrën si po hapet, gjithmonë më shumë, imagjinoje zemrën. Sa më shumë që zemra po hapet, dashuria po shtohet. Dashuria po shtohet dhe po lidhesh me burimin. Zemra po hapet dhe po lidhet me burimin. Ndjeje, imagjinoj një dashuri që po shtohet, gjithmonë më shumë brenda teje. Burimi është dashuri pa kusht. Burimi është energjia më e lartë. Ndjeje zemrën tënde të lidhet me burimi, lidhu me burimin.
Ndjeje lidhjen tënde me dashurin pa kushte, ndjeje zemrën tënde si hapet plotësisht dhe mbushet me një dashuri të madh, me dashurin e burimit, me dashurin e madhe pa kusht. Ndjeje lidhjen tënde me burim. Ndjeje dashurin e madhe pa kusht të burimit të mbështjell. Brënda teje dhe rreth e rrotull teje. Je në krah të dashurisë, në falënderim të thellë, i plot, falënderues të është dhuruar gjithçka. Të është dhuruar gjithçka, ke gjithçka. Bollëk, shëndet, dashuri. Në krah të burim, ti ke gjithçka. Dhe je falënderues. Je në dashuri. Tani do e ngrej me energjinë edhe më lart. Do e ngrej me energjinë edhe më lart. Po në fillim lejo që brenda teje të rrjedh edhe më shumë energji, edhe më shumë jetë. Imagjino se je një kanal. Është një enë brenda teje. Një kanal energjie. Shikoj, sa e madhe është kjo enë. Shikoj e këtë kanal, si po duket. Si është ky kanal në trupin tënd. Dhe nuk ka rëndësi se si e sheh për momentin. Po tani imagjinoj se është vetë dashuria pa kushte e burimit që derdhet në këtë enë. Rrjedh si lum në kanal. Imagjino se je si një shtrat lum, një kanal ku po rrjedh energjia e burimit. Dhe po liron, po pastron gjithçka. Nëse ky kanal kishte gur, pengesa, kishte bllokim, imagjino se energjia dhe dashuria e madhe e burimit i largoi, i liroi, i pastroi komplet krejt. Dhe ndjeje tani. Ndjeje si po zgjerohet kjo enë. Imagjinoje dashurinë e burimit që rrjedh si një lum brenda teje. Një lum që rrjedh në një kanal. Rrjedh, të mbush plot me dashuri, të mbush plot me jetë, plot me energji. Pastron gjithçka që nuk të shërben më. Dhe po zgjeron enën, po e zgjeron gjithmonë më shumë. Ndjeje zgjerim. Dhe shijoj. Dhe tani në këtë moment, tani në këtë çast, si një kanal ku po rrjedh një dashuri pa kusht, po rrjedh dashuri pa fund nga burim, ku brenda teje ti je i plot dhe i plotësuar, ku ke gjithçka, ke shëndet, ke bollëk, ke dashurinë e burimit. Ndjeje shpirtin tënd. Ndjeje gëzimin tënd. Lidhu me gëzimin e shpirtit. Lidhu me energjinë. E një gëzimi të pastër, një gëzim si një fëmijë. Gëzim si një fëmijë. Një gëzim i pastër, i çiltër. Ndjej të gjitha qelizat e tua si buzëqeshin në një gëzim të pastër. Sill brenda teje gëzimin e pastër. Ndjej një gëzim të pastër që mbulon gjithë trupin tënd, gjithë qenien tënd. Shpirti jot, ndjeje shpirtin tënd. Gëzimi pastër.
Ti je lumturia. Ti je lumturia e krijimit, ti je gëzimi i pastër. Dhe në këtë çast, wow, shikoni një vizion, shikoni një pamje. Shiko ëndrrën që burimi ka për ty, vizionin që vetja jote më e lartë, burimi ka për ty. Shiko një vizion, ky është vizioni jote i vërtet. Mund të shohësh pamje të shkurtra, ose edhe më të gjata. Mund të shohësh skenë, ndoshta të shkëputura. Po shiko skenë nga jeta jote e re, ku ti jeton vizionin tënd të vërtet, ku shpreh veten nga një pozicion gëzimi, nga një pozicion lumturie pastër, ku çdo ditë është aventurë, ku çdo ditë ti zgjohesh me ndjesinë se kjo ditë është një ekskursion. Wow, kjo ditë është një aventurë, me zi e pres ta jetoj ditën. Shikoj një vizion, ku shpreh veten, shpreh potencialin, çfarë po ndodh në atë vizion? Çfarë po ndodh me ty? Ti je një lumtur në atë vizion. Ke një gëzim të pastër, të çiltër, si një fëmijë. Është frekuenca më e lartë. Dhe po e jeton jetën si një aventurë. Shiko, çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh aty në atë vizion? Çfarë ke arritur? Çfarë ke manifestuar? Nga një zemër e hapur. Çfarë po sheh? Çfarë po ndodh? Nga një zemër e hapur. Cili është vizioni jot? Shijoj dhe lejoje të depërtoj ky vizion në çdo qelizë të trupit tënd. Shijoj. Lejoje të depërtoj brenda teje në zemrën tënd. Regjistroje këtë vizion brenda teje. Regjistroje këtë vizion në zemër dhe në mendje. Regjistroje në trupin tënd. Në zemër dhe në mendje ndjeje energjinë e këtij vizioni të ri. Ndjeje energjinë e gëzimit të pastër. Ky është gëzimi i shpirtit. Ky është gëzimi i pastër. Regjistroje në zemër dhe në mendje. Ndjeje forcën e këtij vizion. Ndjeje fuqinë e madhe të krijimit brenda teje. Në zemër dhe në mendje. Një energji e re është brenda teje. Në zemër dhe në mendje dhe në zemër. Të dyja janë një e njëjta energji. Ndjej. Ndjej dhe prano. Prano me dëshuri energjinë e re brenda teje. Prano me dëshuri lumturinë, gëzimin e shpirtit. Zemra është në gëzim të plot. Zemra është në gëzim të plot. Zemra është e lumtur. Mendja është në gëzim të plot. Mendja është e lumtur. Ka lumturi në zemër, ka lumturi në mendje. Ka gëzim në zemër, ka gëzim në mendje. Dhe ka gëzim në trupin tënd.
Regjistroje këtë ndjenjë. Regjistroje brenda teje dhe mbaje mend. Mbaje mend gëzimin e zemrës tënde. Mbaje mend gëzimin e shpirtit tënd. Çdo ditë është dita jote. Çdo ditë është e plot. Çdo ditë është aventurë. Dhe ditë pas ditë krijohet jeta më e bukur. Jeta e ëndrës tënd të vërtet. Direkt nga burimi. Direkt nga burimi. Shijoj. Tani nga dal mund të hapni syt në një botë të re. Si njeri krejt i ri.